Një tunik në gjurë vjollëse që mendohet si përket Aleksandrit të është zbuluar në një varë të lashë në Vergjina të Gërqiz Verjore. E zbuluar fillimisht 27 vjetë më parë, kjo veshje ceremoniale nuk u gjetë në varën Aleksandrit, por në atë të gjysë më vëllajtë të ti, Filipit të tretë të Macedonisë. Kras tunikës varë përmban të objekte të tjera të vlefshme duke përfshirë një skeptërari, kuro, lisje dhe diademë. Aleksandri Madhi, cili mbretërojnë bëj Macedonin nga viti 336 dhe në 323 para krishtit, konsiderohet si njën nga utheqësit ushtarak më taftë të historisë duke pushtuar rajonet të gjera në të gjitha zinë, Afrikan dhe Europën. Pavarësisht trashgjimisë të ti të rëndësish me vendi fundit i prejhjes Aleksandrit është ende një mister. Me gjithsa e ka të njartë të jetë varrosur në Egjip, besohet se trupi ti mund të jetë zhvendosur për të parandaluar plashkitjen. Edhepse vend varimi Aleksandrit mbetet i panjohur, Ky në Vergjina het dritë të re artefaktet mbretërore dhe historinë komplekse të sundimtarëve të lashtë të Maqedonisë, duke ruajtur një pjesë kyçe të trashëgimisë së Aleksandrit.